tjetër. Kish një rast tjetër ku kemi mungesë një dhëmbit po. Në front, incizivit qendror, ku pacienti ka vendosur çat implant jo, apo në Japon. Edhe a rekomandohet implanti në një pjesë ku ki tjerë dhëmë shnosh, nështë ta me pos veç e veç tani hapsiren. Shumë a mirë. Shumë a mirë. Pra, edhe të kjo pacient, të kjo pacienti e mi shku me surgical guide, me thonë tash e shif një qërdo këta një kjo Ache. Plastika që prodohet me printer 3D, edhe në do me thonë nuk prehet, po vetëm futet këto preparimi vëtë me borera, me freza, edhe futet implanti. Shumë tjesht, 5 minutë. 5 minuta, dhe futet implanti. As 5 në shta shumë. U shdosh këtë emision me bo moti, unë e dhe unë pas në bas mangësi të informacioneve. Kjo është, kjo të, pasaj, kur i shojmë, kështu të themi, pse kemi prit ka gjatë për me bo një rezultate t'ilë, të faktën e meritojmë gjithë një. Kjo është estetik, kush vendosë atë rebanë. Përveç estetikës, është edhe një shqisë që na duhet shumë e shëndetshme me qenë. Ne jemi të folë për shëndetin ma edhe preventivën që është me vëndësikë.